Përshëndetje miq të dashur të emisionit Ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe këtë shtunë edhe këtë pasdite në edicionin më të ri të emisionit ekskluziv të kryeqytetit. Edhe këtë javë kemi përgatitur kronika të ndryshme dhe kemi intervistën në studio. Komuna e Prishtinës ka hapur tender për blerjen e terapisë për pacientët e sëmurë me COVID-19. Qytetarët do të mund të marrin banat pa pagesë në fillim të muajit dhjetor, po ashtu komuna do të nisë me testimet dë-dimer. Komuna e Prishtinës po kërkon nga shitësit ambulant që gjendën e shesh të regjistrojnë bizneset e tyre, ndryshën nuk do të mund të përfitojnë ndihmë ekonomike nga ta. Shitësit ankohen se kam pak fitim dhe s'mund të regjistrojnë biznesin. Inspektorët e Agjencisë së Veterinës e Ushqimit dhe ata të Komunës së Prishtinës po punojnë me orar të zgjatur, por nuk po paguhen. Kërkesat sipas tyre janë bërë, por ende nuk kanë marrë përgjigje nga qeveria. Rrjeti aktual i kanalizimit në kryeqytet nuk mund të përballojë kyçet e reja të cilat bëhen nga objektet të cilat po ndërtohen në lagjet e Prishtinës. Ujësjellësi rajonal Prishtina e komuna po tentojnë që të rregullojnë këtë gjendje, por sipas tyre situata ka dalë jashtë kontrollit. Shitësit legal në kryeqytet të cilët gjenden në përsheshe, po ankohen se kanë pësuar humbje të mëdha nga pandemia dhe asnjë nga institucionet përkatëse nuk u kanë ndihmuar. Detaje më shumë na sjell kronika përgatitur nga Agan Hajdar Hoxha. Në sheshin në Tereza në kryeqytet punon tashe shumë vite. Dhe gështënjat, misrin e farat që i shet Fatmir Babiqi thot se i ka të freskta. Por kjo ankohet se ndon se produkte ka shumë të mira, puna nuk i ka munguar asnjëherë si këtë vit. 2020-a për ta ishte me i keqi saj për këtë shitjes. Për shkak të pandemis, sheshi u mbyll e Babiqi nuk u lejua të punoj. Ky priti që situata të përmisohet gjatë muajve të verës, po ashtu nuk ndodhi. Dikon për minimi kilogram gishtoja, cilat i komplej me 4,5 kilogramin. Ato kretë më janë prishur gjatë muajt mars, prill, që kom me nuk me shqit ato. Edhe thashtë, ato janë prish, janë shku kretë, plus tjetërit malë këtu fara, kikirika, kretë këtu më kam prish. Dikon 5-6 euro humbje i kam gjatë muajt mars, prill, që kena qenë të izolum 2 muajt ditë. Ditë më shumë, shitje ka më pak. E ndihma shtetit, Babiqit e shitësve tjerë në kryeqytet u mungoi. Asnjë qeveritar, asnjë institucion komunal ose qeveritar s'ka orë më na dalë ndihmë. Unë për ato gishtoja ku marrë kredi, se s'ku posë mbules për me i blej ato gishtoja, sa ato kanë kushtuar dikon 5.000 euro, edhe ku pa marrë kredi, kështu që unë jam i dëmtum sin mal, si i dëmtum kështu vetëm me do borse me të shysh ku mujtë ku mbje të utaj tashtë. Një nga këta punojnës, më nuk shet e një tjetër rrezikon që ta bëjtë një të një gjë. Me morë në parasysh pak, e sene, mos bomi, më janë në zonë derën qeverise, krytorit komunës, e sene, edhe ata e din halet e tonë, edhe ata e din mundet e tonë. Së është mi që tani në malet, mu qumi të buk, etë ta shetë abullontët e mja në zonë derën, për qëka kure dini edhe ata që fa në gjendja i në. Këta shetës nuk aplikuan për të përfituar nga granti prej 5 milion euro që komuna u aje bizneseve, sepse nuk janë të regjistruar në institucionet për kaste shtetrore. Si pas tyre, këtë nuk mund të abëjnë sepse kanë fitim shumë të vogël, 20 euro në ditë, por kjo nuk për i du këtë arsujetim në kryetare të komunës Muedin Nushi. Ai përmes telefonit i tha Klan Kosovës se në rast se shitësit të regjistrojnë bizneset e tyre mund të përfitojnë ndihmë financiare, ndryshe jo. Nushi njoftoi po ashtu se komuna i ka liruar shitësit nga pagesa taksës për shfrytëzimin e hapësirës në shesh. Tani miq të dashur, ju ftoj të ndiqni një kronikë të përgatitur nga kolegja ime Hana Selimi. Ndodh jo pak herë që kur të bie shi, puseta të marrin këtë formë në kryeqytet.
ato si përballojnë rreshtet e shiut e as ujrat e zeza, shkak i ngarkesës së madhe e kapacitetit të vogël të gypave. Fajin për tërë këtë situatë ujësirësi rajonal Prishtina i le objekteve të larta, që pëndërtohen pa plan infrastrukturor. Si pas kryeshefit të këti institucioni, Sokol Gjafa, gjendja është goxha e rënduar. Komuna e Prishtinës ose komuna tjera japin leje të ndërtimit, mirë po infrastruktura nuk është e gatshme. Dhe çfarë ndodhë pastaj, investitori ndërton kompleks banesor, shumë objekte banesore, dhe me përfundimin e tyre, vendosen banorët aty, pa u përmbyllë lithimit gjitha procedurat, banorët sigurisht i kanë kërkesat e veta për uj, po pastaj rrjedhimisht logjikshëm është dhe pjesa shkarkimit ujrave ndotura, por infrastruktura e cila është ekzistuese nuk është e mjaftueshme me kërkesën. Gjafa tregon se rrjeti kanalizimit është po ai që ishte në vitet e 80-ta dhe 90-ta, kur është krijuar në shumicën e lagjeve të kryeqytetit. Por në Prishtina e re, tek muhaxherët Dodona, objektet e reja janë ndërtuar pavarësisht këtij fakti, por kjo si pas ti po ndikon që shpeshherë pusetat të shpërthejnë e të ketë reduktime të ujit, ose kur ka është me shtypje shumë të vogël. Dhe kjo ka bërë që situata të dalë krejt jashtë kontrollit. Fatkeqësia është që nga aspekti i zgjerimit të infrastrukturës, Këru Prishtina nuk ka bërë zgjerime ose rritje të kapaciteteve përveç ngritjes kapaciteteve në trajtim me impiantin e trajtimit në Shkabaj në vitin 2017, që edhe në rastin më të mirë të mundshëm po themi sikur ne të kemi të gjitha liçenet plot ose rezervoaret plot, pastaj edhe pjesën e rezervoareve shpërndarëse në qytet, edhe në rastin më ideal sikur të jenë plot, ne prap kemi vështirësi sepse infrastruktura përcjellëse nuk korrespondon me pjesën e këtij invazioni të madh të ndërtimit. Gjafa thot se po mundohen që bashkë me komunën e Prishtinës të sanojnë këtë situatë. Kemi një pajtueshmëri që duhet të ndodhë fillimisht investimi në infrastrukturë rrugore, në infrastrukturën nëntoksore dhe mbitoksore dhe pastaj të fillohet ndërtimet, por fatkeqësisht deri tani diçka e tillë nuk ka ndodhë. Se Prishtina nuk ka kapacitet të përballoj këto ndërtime si dhe kyçet e reja në ujë të pijes dhe atë të kanalizimit, e thonë edhe inxhinierët. Si pas Muhedin Morinës, duhet të bëhen investime në një database që të dihet se ku të bëhen investimet. Duhet një qasje më urgente sa i përket kësaj fushë, sepse dihet që gjitha objektet cilat janë të ndërtuara nuk janë të banuara komplet, dhe kur të popullohen këto objekte, marrëjnë se problemet do t'jenë edhe më të mëdha. Morina theksoi se investimet në rrjetin e kanalizimit dhe ujësillësit duhet të bëhen në të gjitha rrugët e vendit dhe jo vetëm në lagjet ku ka telashe. Të nderuar miq, sot në studio do të flasim për COVID-19, por do të koncentrohemi më shumë te puna që po e bëjnë inspektorët në teren. Të ftuar në studio kam dy mysafir për diskutuar për këtë çështje, është zotri Elamir Thaçi, i cili është zëdhënës i Agjencisë së Veterinës dhe Ushqimit. Përshëndetje dhe mirëseardhës në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Po ashtu në studio kam të ftuar edhe Albani Meri, i cili është shef në inspektoriatin e komunës së Prishtinës. Përshëndetje dhe mirëseardhës. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Zotri Thaçi, ja mundeni, ju lutem, të na tregoni se tash sa muaj janë inspektorët në teren për të parë se si po sa po i respektojnë qytetarët masat anti-Covid. Po faktikisht prej ditës parë kur ka filluar përhapja e pandemisë COVID-19 në Kosovë, Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë ka qenë mobilizuar që gjitha masat cilat vendosen nga ana qeverisë së Kosovës të bëhet mbikëqyrja tyre dhe zbatimi të zhvillohet në teren. Ne fillimisht jemi fokusuar në rritjet kontrollit të ushqimit, duke pas parasysh se nuk ka pas informata për rrugët dhe për hapjen e Covidit, dhe njëjtën kohë sektori sanitar fokus kryesor ka pas kontrollin e masave cilat janë vendosur nga qeveria, ku përfshihet distanca, higjiena dhe masa tjera cilat vendosen me vendime dhe cilat kanë ndryshuar kohë pas kohë. Gjitha këto janë mbikëqyrë nga ona Inspektoratit Sanitar të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë, të mbështetur nga inspektoratet tjera dhe gjithmonë në koordinim me Policinë e Kosovës. Zotri Meri, edhe ju në teren, tash sa muaj jeni dhe si mund të na tregoni se cila është situata aktuale?
Po, dhe ne si drejtori e inspekcionit, si Komune Prishtinës, do më thonë me prej paraqitjes pandemis, vazhdimisht me ekipe tona të inspektoreve jemi në teren, duke zbatu vendimet e qeveris, duke zbatu legislacionin fuqi, gjdo her aksionet duke i koordinuar bashkë me Agencionin e Ushqimit, me Ministrinë e Tregtisë, Ministrinë e Shëndetësisë dhe me Policinë e Kosovës. Vazhdimisht kemi qenë në teren, vazhdimisht domthonë duke respektu këto vendime me qëto kapacitetet që i kemi në dispozicion të inspektorve. Zotri Thasha, mund të na tregoni nga puna në teren, çfarë ju kanë treguar inspektorët? Cilat janë shkelet më të mëdha që i bëjnë qytetarët? Varësisht nga vendimet cilat janë nxjerrë nga qeveritë, masat kanë qenë të ndryshme në ndërkohë, shkelet kryesisht kanë ndodhur që nuk janë mbyllë me kohë lokalet në bazë të orarit që ka qenë i përcaktuar me vendimet qeverisë. Pastaj mos mbajtje distancës, mos shenzim i duhur si pas vendimeve të qeverisë, dhe kemi pas edhe raste tjera kur bizneset caktuara kanë përdur metoda tjera duke mbyllë lokalet kur koha kur ka qenë, që ka qenë ndaluar në hapsirat e mbyllura, apo edhe forma tjera cilat nga inspektoratet gjithmonë janë gjetur në teren dhe nëse cilën shkelje pa marë parasysh fare ka qenë ajo, cila nuk ka qenë përputhje me vendimin e qeverisë, gjithmonë është vendosur masa ndëshkimore. Zotri Imeri, nga puna që ju e sheni në teren, a tregoni pak për kafenet, sa i kanë respektu masat, pastaj është edhe kjo ora policore, sa i respektojnë masat qytetarët? Si mas vendimeve që janë marrë qeverisë, do më thonë edhe orari që është përcaktu, ne kemi bë inspektime edhe gjatë orarit të punës të tyre, se apo zbatohet masat e marra, do më thonë distanca, dezinfektus e të tjerë. Në kafeteri kemi pasë ankesa ma shumë, mirë po kena vazhdu edhe me aksionet të tjera, do më thonë se inspektim të transportit publik, në sheshe ku ka pas frekuencë më të madhe të qytetarëve për vendosje të maskave, po ashtu kemi pas ankesa edhe në institucione publike, si që është rastet e Agencioni Regjistrimit Civil, ku kishtë një frekuencë të madhe të njerëzve për dokumentacionet të ndryshme që në ashtë disa artë të shkujmë të intervenujmë që inspekcion. Fatë mirësër qytetarët veç janë të vedisu, shumica i zbatojnë masat, vendosin maskat, edhe për neve po është një lehtësim i punës tonë. Zotri Thaçi, nëse keni shifra, lutem a mund të na thuani gjatë për një javë, sa qytetarë janë gjobitur, ose nëse keni edhe për bizneset ndryshme, e besa edhe për institucione? Unë i kam vetëm statistikat e javës të fundit me vete, domthonë gjatë së javë ne kemi gjobitur 63 persona fizikë, dhe janë gjobitur rrëth 50 biznese. Po flasë për statistikat në nivel vendi, ne si agencion kemi nda punën në regjione dhe koordinatorët e zyrëve regionale janë duke i udhëheq ekipet dhe janë duke i koordinu me policinë e Kosovës që mbikëqyrja e masave të vazhdoj deri në orët e vonat natës, deri kur nga policia vlerësohet se nevojshme që inspektorët të qëndrojnë në teren. Fillimisht bëhet monitorimi distancës në lokalet që punojnë, kryesisht ato të gastronomisë ku edhe ka frekuencë më të madhe të njerëzve. Pastaj mbikëqyrret edhe mbyllja me kohë e bizneseve të caktuara. Në vendimet të ndryshme, nga njëherë ka pas edhe mos kuptimet të duhura, por ne si inspektorat gjithmonë kemi dhonë këshillat e nevojshme fillimisht në teren, dhe vetëm atëherë kur ato nuk janë përfilur nga ona e bizneseve, ne kemi qenë detyruar që të shqiptojmë edhe masa ndëshkimore. Gjithë qytetarët duhet të kuptojnë, por edhe bizneset që inspektoratet dhe policia në teren janë për të mirën e tyre, janë për të penguar që të rritet numri i të infektuarve, është masa e vetme të quaj preventive parandaluse e momentit, dhe ne shpresojmë që shumë shpejt të ketë zhvillime shkencore, dhe ne ta të i kalojnë pandeminë atër kur do të kalojnë të gjithë, por deri në atë moment, qytetarët duhet të jenë mirë kuptues, ndaj autoritetet shtetërore dhe të ndjekin gjitha këshillat
dhe gjitha vendimet cilat nxjerrin nga qeveria duhet jenë të zbatueshme. Në të kundërtën, ne do të jemi pa kompromis ndaj atyre që do të shkelin vendimet, sepse nuk mund të lejojmë që qytetarët nga ata cilët janë të padëgjueshëm të psojnë. Zotri Jumeria, më nështë lutëm nga të regu se cila është shumë a më e madhe që e keni shqiptuar për masë anti-Covid? Besoj që do t'jenë do një nga... Deri në 500 euro, do më thonë për bizneset, ka posë rosa dhe kërë në bjullë bizneset, do më njoba për Moska, fillimisht do më thonë pasi që aksionet kanë qenë përbashkët edhe me policinë, edhe me avukon, edhe inspektoriatin e Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë, do më nuk ka qenë gjoba gjitho herë, do më thonë, e para, mirë po gjitho herë ka është shku me vrejtje, duke i informu biznese, do më thonë, që të ndërmarin masa aty përmbahen manualit të Ministrisë të Shëndetësisë, në marin e këtyre masave, dhe kur kemi hasë në mëzbatim të tyre, atëherë bashkë me inspektoriatet avukot është marë vendim që të shqiptohen gjopa. Situata ekonomike është e vështirë dhe bizneset i kanë ankesat e tyre, mirë po aty ku nuk po zbatohet, do më thënë këto masa, gjithar inspektorët kanë qenë aty. Qëllat një nësillet e qytetarve, kur u shqipto një gjopë? Ka pos raste, kur ka pos qosje agresive, kur është do shtë të tiret edhe policia për marjet masave ndaj tyre, do më thënë, ankesa ka qenë kryesisht e natyres ekonomike për shkak të vështërsive që i ka si biznes dhe ka tentu të te kaloj ororin ose të shërbej klientëve të tyre. Mirë po, është doshtër bashkë me policinë kemi intervenu dhe kemi marë masa ndaj atyre personave të cilet qasën e kam pos begit të ronë në drejtim të institucionet. Zotri tha që amunim nga tregu se gjithë inspektorët që janë angazhuar janë të ndarë tani vetëm për Covid apo edhe bënë edhe inspektime në sektore tjera? Po të njëjtit inspektor? Në esqaron e pak të pjesë? Faktikisht natyra e punës agjensisë ushqimit dhe veterinarisë pa marë parasysh çfarë do situatë mund të vije. Ne detyrat tona ditore duhet të kryjmë, janë obligative, sepse asë njerën nuk guxojmë që të lejojmë që produktet ushqimore të jenë pastaj shkaktari parasitjes të ndonjë smundje tjetër, apo edhe të kemi helmime nga pakujdesia në kontrol të sigurisë ushqimit. Në këtë pikë, ne e kemi rritë vigilencen, i kemi shtu frekuencat e kontrolit të produkte ushqimore. Ju e dini që në fillim pandemisë një ku kanë qenë të mbyllurat thuaj se shumica bizneseve kanë qenë të lejuara vetëm tregtimi i produkteve ushqimore dhe agjencia në asnjë kohë, në asnjë moment nuk ka pasur pushim. Kontrolli ka qenë në kufi 100%, çdo ngarkesë është kontrolluar dhe po ashtu janë kontrolluar të gjitha prodhimet dhe tregtimi ushqimor. Pastaj në ndërkohë ne jemi ndihmuar, jemi mbështetur nga qeveria, gjithsesh nga Ministria e Shëndetësisë me kuadra, me inspektor, sepse kemi vrejtë që në teren edhe koordinimin që kemi pas me inspektoratet lokale, po edhe me Ministrisë tjera nuk ka qenë i mjaftushëm. Është dashur urgjentisht që të shtohet numri inspektorve sanitarë që cilët do t'jenë kompetent në shqiptimin e masave në dëshkimore para ta shkeles cilët kanë qenë recidivist dhe Ministria fillimisht ka angazhuar 20 inspektor dhe pastaj edhe 75 tjerë dhe tani për momentin ne kemi 90 inspektor vetëm mbikëqyrës të masave anti-Covid. Për gjithë vendin? Po, këta janë për gjithë vendin dhe ky numër është i koordinuar me inspektoratet lokale, me inspektoratin e farmacisë, shëndetësisë dhe inspektoratet që janë në kuadër të tregtisë dhe industrisë. Ne në fillimet e punës derisa nuk është miratu ligji për pandemin, faktikisht të drejt shqiptimit masash dëshkimore, ka qenë ekskluzivisht vetëm e jona, inspektoratet tjera vetëm në kanë asistuar në kontrolet që ne kemi zhvilluar në teren, do thotë ka qenë një koordinim dhe këta kanë ardhë gjithumon në mbështetje tonë, por kjo pastaj ka parasit nevojnë që ne të rritim kapacitetet tuna duke ditë që mandati i agjencisë është
shumë kompleks dhe ne nuk mund që të lëmë detyra tjera pa kry dhe të fokusohemi vetëm në COVID. Ne të njëjtën kohë kemi ndruar më një herë urgjentisht planet tona nacionale të kontrollit për shkak që kemi zhvendosur frekuencën e kontrollit nga fusha të cilat i kemi vlerësuar që janë më pak të ndjeshme në ato më të ndjeshme dhe të njëjtën kohë komplet inspektorat, stafi cili është angazhuar nga Ministria Shëndetësisë dhe na ka kaluar neve në menaxhim, e gjithë ky staf është trajnuar urgjentisht, më nëherë janë nxjerrë në teren dhe ju e dini që është një fushë shumë komplekse, kërkon kujdes shumë të madh sepse këta inspektorë do të kenë kontakte me shtetar, me bizneset, por deri më tani unë i falenderoj secilin inspektor që është angazhuar sepse kanë bënë një punë vërtet e cila do të jetë edhe në tarmën do të vlerësohet shumë lartë, sepse si tri që kanë ardhë, që kanë njësë, thuaj se prej ditës partë angazhimit kanë dojnë teren, kanë të regu një punë shumë të mirë dhe ne si autoritet o jemi falenderus, sepse nuk kanë prituar, pa orar kanë punuar dhe o jemi të puna pa orar edhe pa pushim. A janë paguar shtesë, punën dhe orës shtesë dhe pastaj dhe ditëve të pushimit? Faktikisht në muajt e parë janë paguar, por pastaj nuk kemi pas në një pagesë për inspektor. Cëtë muajt? Dhe nuk kemi pagu, që sa muaj? Më duket se ka kalu më shumë se 5 muaj, kur me kemi paguar inspektor. Nuk kanë marrë shtojtë. Por, pra po thamë, motivi tyre shumë i lartë, pa marrë parasysh, mos mbulueshmërin financiare të tyre, dhe asnjëherë, asnjë inspektor nuk është ankuar deri me tani, përveç asaj atyre ankesave që i vinë po flasë direkte, se unë jam edhe si kryetari sindikatës punëtorëve të Agjencisë Ushqimit dhe Veterinarisë dhe kemi pas ankesa, por puna ka vazhduar dhe nuk është vërejtë në të rrenë. E sa i përket orëve shtesë nuk janë shkruar, sepse ka pas inspektor që ka punu në bi 16 orë. Nuk janë shkru, pëse nuk janë shkru që me mujtë me u pagu puna shtesë. Po nuk, shika, në disa punë, ne duhet jemi fillimisht solidarë, duhet të kuptojmë situatën që në cëllën gjendëmi, edhe shtetë edhe shtetarë, dhe puna ka vazhduar pa marë parasysh që nuk kanë përfitu benefitet cilat nështë të dëshdoshur. Shpresojmë që në tarmen qeveria do t'i ketë parasysh dhe do t'i kompenzoj punën apo do t'japë shtojësat cilat kanë qenë të para para. Zotri Ymiri, është situata njëjtë edhe me inspektorët e komunës së Prishtinës, u shtuar puna pastaj, në rast se u shtuar puna edhe më, a jeni paguar? Inspektorët tonë, përveç zbatimit e vendimeve, dhe më thonë, saj përket mosave të COVID-19-shit, janë të ngarkuara dhe me detyra tjera në qytet, për kundër numrit vogël të inspektorëve që e kemi në dispozicion, jemi mundu që edhe ankesat qytetarëve dhe planet tjera operative që i kemi në aksionet ndryshme, mos të mesim mongu në detyrat punës. Se cilit inspektor angazhim shtes, punë shtes, do më në vikendit kush angazhohet ju paguhet, mirë po shtesa cila parashihet në bazë të ligjit për COVID-19, për gjitha ta që janë do më në funksion të zbatimit të këti ligje, dhe mënë asë inspektoriati sanitar i avukot, pas inspektorat tonë, përveç mujtë e parë, ta shëtutje nuk e marën këtë shtesë, mendoj që gjdoherë vullnetë është maksimal për me dalë me punu, i se cilit inspektor, asë një nuk është që e refuzon punën përshka të kësoj shtese, mirë po i kështë qenë një kompenzim do mënë moral i gjithë inspektorve përshka këtë angazhimit që në të e botë pash një shambull shumë i mirë i gjithë këtyre, edhe që janë gjithëherë në nivell të detyres edhe gjithë aksionet të mund të t'ju prinë inspektorat me vendimit e tyre. Sa ka inspektor të infektuar me COVID-19? Kemi posë numër të inspektorve, ku ka ndalë pozitiv, është doshtë të izolohen, ka ndodhë që për dytën hera përsëri ka ndalë pozitiv, kemi adhe numër që vazhdimisht jemi reduktu në staf, po me që ato kapacitet është doshtë të vazhdohet. Zotri Thaqi? Deri në mujtë e fundit, fatmirësisht, ne nuk kemi pasë arsnjeti infektuar. Kjo do të thotë që
Ne kemi edhe epidemiolog brenda sektorit sanitar, dhe ata faktikisht për neve është punë dytore, luftimi e smundjeve nxitëse dhe ata kanë qenë mirë të përgatitur. Këta mujt e fundit kemi pas raste pozitive të inspektorëve tri që në kanë ardhur, por nga ata që kanë qenë të agjencisë ushqimit dhe veterinarisë, nuk kemi pas asnjë deri më tani. Zotri Thaqi, ju faleminderit shumë për kohën që gjatë sot vini në studio dhe të na jepni disa nga informacionet më të nevojshme të qytetarëve se sa janë xhobit dhe pastaj edhe sa cila është puna që po e bëjnë inspektorët. Në fakt ata që po kujdesen që gjithçka të shkojë mirë dhe qytetarët mos ti shkelin masat anti-Covid. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Zotri Meri, ju faleminderit shumë për kohën që gjatët. Tani, miqtë të dashur, juftoj të ndiqni një kronik tjetër të përgatitur nga kolegu im Agan Hajdar Hoxha. Është qendra vetëm e mjekësisë familjare cila trajton pacientët me Covid. Këta të fundit do ta kenë me të lehtë shërimin pasi që shumë shpejt Komuna e Prishtinës ka vendosur që t'ja siguroj një pjesë të ilaçeve. Këtu pacientët i vinë marrin terapinë nevojshme për trajtimin e koronavirusit. Dhe banat që doktorët u kërkojnë që t'i sigurojnë nuk janë të lira. Shumica janë antibiotik dhe bashkë me vitamina që duhet blerë arrin shifrën e 200 eurove. Shqetësimin e shtetarve se terapia anti-Covid është shtrejt e paraqiten asamblejnësët në kuvendin e Prishtinës të mërkurën. Është vetëm një lëmosh. Kjo nuk është për farëndime, plus të gjithve të ndymojnë normal të në njerëzve që ka nevoj që të trajtuen. E ekzekutivit tashmë ka marë parasysh ankesat e qytetarëve. Një pjesë të banave do të asiguroj vetë kjo institucion dhe qytetarët nuk do të kenë nevojë që ta blejnë terapinë. Sa i përket të antibiotikëve dhe terapisë mbështetëse ose pajisje me mbështetje si sistema kanilla, infuzione e të tjera dhe janë dy kontrata ose dy procedurat e nderuese të ndome në vlerë të parashikueshme të dyat nga 120.000 euro. Praktikisht, Komuna e Prishtinës ka ndarë 240.000 euro për këtë çështje, do në antibiotik dhe materialet tjetër mbështetëse, të cilat janë dy procedura të hapura, të ndërruse me periud të shkurtuar, do me thonë me afatet të shkurtuara dhe ditore. Gashi njoftoj se do të porositet arsasi sa do të mjaftoj për 4 muajt e ashëm dhe si pas ti nëse shfaqet nevoja për me gjatë, atëherë do të blijen tjera, pasi që shumica atyre janë të domosdoshme. Kostoja ditore, afërsisht, mesatare, aty në rasteve të leta, do me thonë, me terapin parenterale një pacienti ka kushtuar dhe rinë 30 euro, do me thonë, po plasim për antibiotik bazik dhe këta, pa do është me put në kalkulem antibiotik të tjerë të shtrejt, ku pas kohë ordinohen nga pulmolog të ose infektolog, si që është imipenemi ose barna tjera, cilat kushtojnë njerë zakonisht më shumë, mirë po kjo paket me 2 arëndit për shembull nga 2 gram lendacin ose 200 mg ose 300 mg ciprofloxacin dhe praxiparina bashkë me infuzionin sistemin e të tjerat, do me thonë maksimalisht e kap koston rrëth 25-30 euro. Veç kësaj, drejtori shëndetësisë tha se komuna së shpejti do të bëj edhe testimin dë dimer për pacientët me koronavirus për të treguar shkallën e kësaj sëmundje në ta. Në mbledhjen e së mërkurës, Kovendi Komunal po ashtu miratoi kërkesën e ekzekutivit që shtetarëve të prekur me COVID-19 t'u jepen nga 50 euro. Pensionistët me koronavirus do t'i marrin nga 100 euro, ndërsa rastet sociale e personat me aftësi të kufizuara do t'i përfitojnë plus 80 euro shtesë. Të nderuar miqtë e emisionit Ju Flet Prishtina, kaq kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Mos harroni se ne mund t'na gjeni në portalin klankosova.tv, në Facebook duke kërkuar Ju Flet Prishtina, e po ashtu edhe Klan Kosova Official, si dhe në YouTube duke kërkuar Ju Flet Prishtina. Miru pafshin deri të shtunën ardhshme.